shkruan Valdete Sinaj. Teksa viziton të Tiranën pak javë më parë, presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen foli për një nga e qëllimet e samitit me zbashkimit Evropian dhe Balkanit përëndimor, që do të zhvillohet në 6 ditor në Tiranë. Do diskutojmë situatën geopolitike, sigurisht në qendër të këtyre diskutimeve, do tjetë lufta e të mërshme që Rusia po bën në Ukrajinë dhe se si mund të mbështesim atë Ukrajinën, sepse jemi shumë të qartë që ne do të qëndrojmë krah Ukrajinës, po aqko, për aqko sa të duhet, u shpreh ajo. Von der Leyen rikonfirmoi rëndësinë strategjike që ka Ballkani për Bashkimin Evropian në kushtet e një konflikti të ri në Europë, i shkaktuar nga diktatori i Kremlinit, i cili sikurse po dëshmojnë burimet e inteligjencës perëndimore, ka shfaqur një interes të veçantë për të influencuar e trazuar rajonin ton. Përjedhoi, samiti mes BE-s dhe Ballkanit perëndimor që do të zhvillohet në Tiranë, pritet të dalë mes të tjerash me një simbolik të fortë geopolitike, atë të unifikimit, qëndrueshmërisë, rezistencës për vlerat europiane, duke i dhënë edhe njëherë mesazhin Putinit se Ballkani i përket perëndimit. Fjalët e von der Leyen duket se kanë shkaktuar acarim në veshët e diktatorit, pushteti i të cilit, siç raporton inteligjenca amerikane, ka shpenzuar më shumë se 300 milion dollar për të ndikuar demokracitë e shumë vendeve, mes të cilave edhe Shqipëria. Po në datë 6 ditor, është angazhuar për një anti-summit, grupimi politik i Sali Berishës, për të cilin pak muaj më parë mediat e Malit të Zi raportuan se ishte pika e kontaktit të Rusisë në Ballkan, së bashku me Milorad Dodikun, edhe ky është shpallur në ngrata nga SBA-t. Berisha deklaroi se liderët e BE-s duhet ta shohin protestën e 6 dhjetorit si një formë ikpritjeje ndaj tyre. Deklaratë kjo që tingëllon ironike, por në fakt më shumë i ngjan një mesazhi të koduar të Putinit për perëndimin. Nga unë nuk shpëtoni kurrë. Mikpritja për cilën flet Berisha nuk përfaqëson asgjë tjetër, veç se një metodë të vjetër sovjetike kundër armikut, ti zë shprit në rrugë. Për sa kohë Berisha nuk është në gjendje të argumentojë pse zgjodhi pikërisht ditën kur Bashkimi Evropian do demonstrojë lidhjen me rajonin e Ballkanit si ditën e protestës së tij, pa u fshehur pas argumentit qesharak se perëndimi duhet të shoh popullin shqiptar, veprimi i tij mbetet një mesazh i drejtë për drejtë i Kremlinit për perëndimin. Duket naive, por në fakt është e turpshme të mendosh dhe të artikulosh se vetëm duke u zënë prit në rrugë do marrin vëmendjen e perëndimorëve. Berisha në fakt nuk e ka probleme as turp. Është njohur si njeriu që uzin të prit me njerëz të dhunshëm armiqve të tij politik. Ndoshta kjo është edhe cilësia me cilën ka fituar zemrën e Kremlinit. Për arsyen e vetme të rëndësisë geopolitike që ka samiti i 6 dhjetorit për përballjen BE-Rusi, misioni i Berishës në atë datë mbetet një test definitiv për atë vetë, por edhe për Kremlinin, sepse duhet të provojë që po, rublat e tyre, sado të shumë ta tiken, nuk kanë shkuar kot. Samiti i BE Ballkani Perëndimor është një provokim që Kremlini nuk mund ta përtyp. Ndaj duhet vepruar shpejt, duke i zënë prit armiqve që vijnë nga Brukseli, ashtu sikurse trupat ushtarak të Rusisë bën me nxitim në rajonet e pushtuara të Ukrainës, ku civilve të pafajshëm uzihej prit për t'i ekzekutuar me duart lidhur pas shpine. Në 6 dhjetor, ushtari infiltruar i Putinit ka marrë një bar të madhe, sepse i duhet të provojë që ai me njerëzit e tij nuk janë një investim i dështuar sovjetik në betejën kundër vlerave perëndimore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.